Për shëndetje, sot në lëndën e matematikës për klasën e 7, tema vëllimi i kubit dhe i kuboidit. Situata e të nëzënit, është dhe një kub me brin 1 cm dhe një kuboid me brin 1 cm, 1 cm dhe 2 cm. Sa kubë përmban këj kuboid? Rezultatet e të nëzënit. Znunesi tregon që njësi matse të vëllimit janë centimetër kub dhe metër kub. Shënon këto njësi matse, tregon si gjëndet vëllimi i kuboidit, tregon që njësi e matse e vëllimit është kubi me brinjë 1 centimetër ose 1 metër. Fjalët kyç: kub, kuboid, centimetër kub, metër kub. Në këto figur janë paracitur disa trupa geometrikë, dhe ne edhim që ndryshimi ndërmjet këtyre trupave geometrikë me figurat geometrike që ne kemi mësuar dhe e tani, është se trupat geometrikë zë një vënd në hapsirë. Pra ndryshimi është që trupat geometrikë zë një vënd në hapsirë, që do të thotë trupat geometrikë kanë vëllim, janë tre përmasore, ndërsa figurat janë dy përmasore. Trupat geometrikë ne i kemi ndarë në shumë faqësha dhe trupa rodullim shumë faqësha, quhen trupat që kufizohen nga shumë të cilët janë kubi, kuboidi, prizmi, piramida. Trupat e rotullimit, quhen ata trupa që përftohen nga rotullimi plotë një figure plane, që janë koni, cilindri dhe sfera. Japim e, për kufizimin vetit të elementët dhe formulat për kupi. Kupi që o që më që kufizohet nga 6 katror të barabar. Kubi ka, këto i dim, 12 brinjë të barabarta, 8 kulme, 6 faqe katror të barabart, 2 baza që janë katror të barabart dhe 4 faqe ansore që janë katror të barabart. Ndërsa lartësia e kubit përputhet me brinjën e ti. Pra, kemi të vizatuar këtu një kub, Hap, kjo është hapja e ti, po të qykojmë, hapja ka 6 faqe, nga të cilat dy janë baza dhe katër janë faqe ansore. Të gjitha faqet janë katëror. Letë jetë kubi pra me brinj a cm. Atëherë, vëllimi ti do të shprehet me formulën si përfaqe bazës her lartësi. Si përfaqe, pra së bazës her lartësi. Pra së bëja është suprin e bazës, lë është lartësia e kubit. Por me qënë se kubit është katëror, atëherë suprin e bazës është a në katëror, pra është a hera. Dhe me, me, me qënë se lartësia është e barabartë me brinjëm, pra lë është e barabartë me a, atëherë vëllimin do të kishim suprin e bazës her lë, pra suprin e bazës a në katëror, hera a në fëqit të tretë. Pra vëllimi kubit është a a hera hera ose a në fuqit të tret. Si njësi matëse, baze vëllimit të kubit është marë kubi me brinjë një metër dhe quhet metër kub shënohet më në fuqit të tret. Kuboidi, kuboid quhet shumë faqit që kufizohet nga dritë këndësha. Ka dy baza që janë dritë këndësha të barabartë këtu kemi hapjen e një kuboidi dhe kemi së njëshin dhe së treshin janë bazat e kuboidit dhe janë dritë këndshat të barabart. Suprina ansore përbëhet nga 4 dritë këndshat që janë 2 nga 2 të barabart, 5 me 6 dhe 2 me 4. Ka 12 brinjë, ku brinjët për njëra njërat jetërës si janë të barabarta dhe të gjitha brinjët ansore janë të barabarta. Lartësia e kuboidit përputhet me brinjën ansore. Leta jetë dhe në me për masa A, B, C, gjatësi, gjërësi, lartësi. Vëllimi ti të të shprejet, syprina e bazës her lartësi, pra së B her L, së B syprina e bazës L lartësia. Me qënë se baza e kuboidit është drejtë këndësh, atëherë syprina gjendet A her B syprina e bazës. Dhe lartësia përputhet me brinjën anësore dhe brinjën anësore të kupojidi që kemi këtu është C, atër vëllimi do tjetë së B her L, së B-ja pra syprina e bazës tham A her B, L-ja në përputhet me lartësin, pra A her B her C. Ndryshe, vëllimi gjatësi her gjërësi her lartësi, pra A her B her C. Fillojmë me zbatimin e këtyre formulave pra në ushtrime. Ushtrimi një, gje lartësin e kuboidit në qoftë se gjatësia e ti është 10 cm, gjërësia 8 cm dhe vëllimi 160 cm kub. Kemi këtu uh, gjatësia 10 cm kuboidit, gjërësia 8 cm, lartësin e kemi x. Fillimisht shkruajmë të dhënat, Aja 10 cm, bëja 8 cm, vëllimin 160 cm kub, cë në kemi shënuar me x pikë përëtje. Duke ditur që vëllimi është a her bëherë cë, bëjmë zë dhe kemi vëllimin 160 baras me 10 her 8 her x. Pra, 80 x-i baras me 160, duke pjestuar me 82 anët, x-i në del 2. Pra, lartësia e kubojidit, që ne e kishëm shënuar me x, në doli 2 cm. Ushtrim Gjej vëllimin e kuboidit në qose për mas dhe ti janë 10 cm, gjërësia 8 cm dhe lartësia sa një e e perimetrit të bazës të kuboidit. Këtu kemi e, kuboidit, gjatësia 10, gjërësia 8 cm dhe lartësia sa një e dyta e perimetri të bazës. A shkruajmë të dhënat, aja 10 cm, bëja 8 cm, cëja një e dyta e perimetrit të bazës. Vëllimin e, nuk e dimë. Atëherë, meqense C-ja është barabartë me 1/2 e perimetrit të bazës, pra pe, fillimisht do të gjejmë perimetrin e bazës. Baza është drejtëkëndësh dhe formula për gjetjen e perimetrit të drejtëkëndshit është 2 herë a plus 2 b, ku a ja është 10 dhe, dhe b ja është 8 cm. Duke bërë veprimet, perimetri na del 36 cm. Atëherë C-ja 1/2 e 36 është 18 cm gjetëm cën, a në kemi, b në kemi, atëherë mund të gjejmë vëllimin. A her b her c, 10 her 8 her 8 më 10, 1420 cm kub. Ushtrimi një, faqan 173 e teksti tuaj. Gjeni vëllimin e se cilit prej kuboid. Kemi marrë pikën A. Kuboidi ka për masat 7 cm, 4 cm dhe 2 cm. 7 cm. Gjithmon shkruajmë të dënat, aja 7, bëja 4 dhe cëja 2 cm. Në kërkohet vëllimi. Vëllimi a her bë her të, 7 her 4 her 2, 56 cm kub. Ushtrimi 6, faqen 174 e teksti tuaj. Adela bleu një akvarium peshqish, por masat e ti janë, shprehu, janë shënuar në figur. Ajo e mbushin me ujderi në 4 të pesat e lartësisë e akuariumit. Së është Masa e ujt në akvarium, atëherë gjatësia e akvariumit është 80 cm, gjërësia është 8 cm, kurse lartësia 20 cm. Lartësia e ujt është sa 4 e pesta e lartësi sa akvariumit, atëherë lartësi e ujt, ne gjejmë 4 5 pestat, herë 20, sepse 20 është lartësia akvariumit. 20 pistuar për 5, 8, herë 4, 32, në doli lartësia e ujt vëllimi i ujit është i barabart me a, pra gjatësi, gjërësi, herë lartësi në ujit. Pra, 80 herë 35 herë 32. Pra, 89.600 cm 3 Duke ditur që 1 liter është 1.000 cm 3 atër 89.600 pjestuar për 1.000, 89 prese 6 liter uj. Pra, kjo është vëllimi i ujt në akvarium. Shpresoj që ta keni kuptuar këtë shpjegim, do të punoni punë pavarë, ushtrimin një pikën b dhe c faqen 173 dhe ushtrimin 4 faqen 174. Për detyrë shtëpie, ushtrimi 2 faqen 174 dhe 5 faqen 174. Ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbarë.